Fushata elektorale në Shkodër tashmë ka nisur. Edhe pse zyrtarisht nuk është shpallur kandidati i koalicionit të majt, Keti Bashdari ka filluar prezantimet e saj edhe nga dega LSI-s në Shkodër. Në një takim prezantues ku disa media nuk e lajmëruan për të pasqyruar, Ilir Meta ka folur me superlative për kandidatin Keti Bashdari. Shkodri ka të gjitha kapacitetet e saj, i ka të gjitha resurset e saj, tani ka edhe njeriu e duhur që do di të bashkëpunoj me të gjithë njerëzit aftë të Shkodrës për t'i dhënë këtij qyteti dhe gjithë bashkisë së Shkodrës shkëlqimin që meriton. Ne kemi nevojë fort që të bashkohemi dhe t'japim një mesazh që të gjithë të bëhemi ndryshimi që duam të shohim. Tashmë nuk është e qartë nëse ka ndryshuar Meta apo ka ndryshuar Qendrim Bashdari për kreun e kuvendit. Fatmirësisht, televizionet kanë arkiva dhe her pas here shërbejnë për të rifreskuar kujtesën e zgjedhësve, sidomos kur të njëjtët individ paraqiten krah për krah, sikur vetëm para disa viteve të mos kishin vjedhur vrerë publik kundër njëri tjetrit. Për videon e famshme të bllokut 700.000, atëherë kryetari PS-së qytet Keti Bashdari ishte ndër të parat që sulmoi Ilir Metën, por edhe qeverinë ku bënte pjesë. Është vërtet që zoti Meta dha shfaqje më të keqe, sepse gjithë shqiptarët e dinin. Nuk kishte dyshime, por ai kristalizoi gjithë atë çfarë dinim në kamerat dhe në televizionet e shtëpive tona. Është në fakt e turshme dhe sjellje shumë jo dinjitoze e kryeministrit, i cili po tregon se koalicioni që ato kanë ndërtuar dhe të cilin ne e kemi akuzuar prej kohësh është i ndërtuar vetëm mbi bazat e aferave korruptive edhe e veprimeve ekonomike të jashtëligjshme. Sot ata janë krah për krah Ilir Meta dhe Keti Bashdari, edhe në përurim në një biznes i fason i cili u prezantua si investim i ri, edhe pse ka mbi 20 vite që ekziston në Shkodër. Mediat nuk duhet të lejojnë që një pjesë e historisë së individit, sidomos kur paraqitet për të marrë votën e drejtimit në një qytet të rëndësishëm siç është Shkodra, të fshihet sikur të mos ketë ndodhur asgjë. Ashtu si çështë rëndësishme emri një kandidati është edhe standardi dhe profili që ai ka krijuar në politikë. Qytetarët kanë të drejtë të informohen, të analizojnë dhe më pas të japin votën. Sot ata janë krah për krah njëri tjetrit, duket se kanë harruar, por a ka harruar Shkodra? Kan harruar shkodranët, a kanë harruar shqiptarët? A na duhet një model i tillë në politikën tonë? A na duhet një model i tillë për të administruar qytetin tonë, jetën tona? Qytetarët do të vendosin me 21 qershor, por deri atëherë, mediat duhet të informojnë edhe për të mos i lënë ata të harrojnë.